Bismillahirrahmanirrahim. Kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dhikra lilmu'minin. Ky është libër që të është zbritur ty, që me të ua tërheqësh vërejtjen dhe t'i këshillosh besimtarët, pra të mos ketë shtrëngim në gjoksin tënd për kumtimin e tij. Pra ky është libër që i është zbritur Muhamedit alayhis salam dhe ai neve na ka sqaruar dhe na ka shpjeguar rëndësinë dhe peshën që ka kjo fjalë Allahut subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Pra libër që duhet të këshillojmë të dhe duhet t'ju përmbahemi këtyre rregullave, pra që të ndjekim këshillat e pastra nga Kurani Mubin, që është libër i qartë, që është edhe dhikr, pra që është përkujtues, që është kitab, që është libër që duhet ta lexojmë dhe të punojmë pra me të, sepse edhe pejgamberi alayhis salam tha, ju kam lënë dy gjëra, nëse do të kapeni për to fuqishëm, nuk do të humbisni. E tha, ato dy gjëra janë Kurani dhe Sunneti. Selam aleikum.